a mund të ashtrujmë pyqen kush duhet ose kush është kompetent për ta interpretuar atë? Ë, para se të them se kush është kompetent me interpretu Kur'anin, do të përgjigjesha në këtë formë. Ë, si duhet ta kuptojmë Kur'anin? Sepse nuk mundet me interpretu Kur'anin dikush që nuk i ka një hori bazike të Kur'anit. Dhe për me interpretuar Kur'anin nuk mjaftojmë vetëm një hori bazike për Kur'anin. Po duhet të jetë ketë një hori thella, Dhe djetarë ka thonë, për me kuptu koronën, mas pori duhet me njëftë thellë gjuën arabe dhe disiplina që rrjedhën për i gjuës arabe. Jo gjuën arabe për me komuniku dialog me bombisit, sepse mrena gjash mujve njëri ju ka mundësi me mësu gjuën arabe për me komuniku, por me njëftë gjuën arabe do me thonë me gramatik, mërfologi, syntax, e disiplina tjera që rjedhën për i saj. Dytë ashtë me njëftë sënetën e pejgamberit Muhammedit a.s. Me njëftë mirë duke përfëshi hadithet dhe gjithë shka që lidhet me sënetin e pejgamberit e lesinat. E treta, duhet njën edhe disciplinat tjera, cilat indimujnë të kuptimit Koranës, si shnjëret, dhe më thonë tefsiri, apo libri që merët me komentimin në Koranët, e shkenca tjera që kanë bëjnë që indimujnë dhe më thonë të kuptimit Po ashtu duhet këtë njëri të më thonë saj përket fikut jurisprudences të islame, sa i përket usuli fikut apo thon ndryshe bazat e jurisprudencës islame. Kur kur i nje këto disiplina, kur i ka këta mekanizma, atëherë mund të themi se si ky është personi adekuat i cili mund të a ta interpretoj Kur'anin. Do tani shtrohet pyetja se si duhet ta interpretoj ky Kur'anin? Kuron duhet ta interpretoj çdo herë duke u bazuar apo në interpretimin më i mirë i Kuranit apo komentimi më i mirë i Kuranit, është kur Kurani e komenton Kur'anun me Kur'an. Kjo është një formë. Si është kjo? Domethënë sepse Zoti është ai që ka zbrit Kur'anin. Ka ajete që Allahu përmes tyre i shpjegon ajete të tjera. Për shembull, eh në surën fatiha Allahu i përmend thotë i përmend o zona në rrugën e drejtë, në rrugën e atyre që Zoti që Zoti ke begatu. Por në surën Al-Fatiha nuk përmenden kush janë ata. Ma vonë, dikun Kur'an, Allahu xhallashanu flet kush janë ata që Zoti ka begatu. Dhe fillon me i përmend, cilët ti ka i ka begatu. I përmend pejgambert, kategoria e parë. I përmend njerëzit e mirë, njerëzit e sinqert. I përmend dëshmorët. Do të thonë kategori, cilët me cilët Zoti ka begatu, i ka vlerësu, i ka dallu me gradat larta në xhenet. Pra kështu Kurani për maj koronim, koronim e komentimi më i mirë i Kuranit, Kurani me Kur'an. Pastaj vjen Suneti sepse një prej qëllimeve që Zoti i ka dhënë pejgamberit këtë mekanizëm, që është burimi dytë i dytë dhe i rispondencës islame, është Suneti i pejgamberit tur Muhammedit alayhis salam. Dhe nëpërmjet Sunetit, sepse Kurani e për këtë arsye dhe ka zbrit në mënyrë graduale që Zoti ka dashur me përforcu, me pejgamberit Muhammedit alayhis salam, me përkrah Muhammedin alayhis salam. Ka ndodhur një ndodhi, ka zbrit pjesë e koronit kanë do shtru një pytje, Zotë ka zbrit për i gamberit Koran. Dhe më thonë, dhe këtë formë njerëzit kanë fillu mu, me, me kuftu ma letë Koranën, se si kur të kishë zbrit për i herë, nuk themi që do të ishte se për Zotë nuk ka kur gjithë pa mënshme, po do që, e, të ishte vështirë që të haptë shukët e për i gamberit, po edhe gjenerata me, me mënshme, ta kuptonin Koranën këtë nivel që nasë të kuptuim, sepse kemi dhe qka që njëhet, kur është kurimi të komentimi koronit apo interpretimi koronit, apo komentimi i Kuranit, jemi te ajo që njes shkaqe të zbritjes së Kuranit. Pse ka zbrit ky ajet? Ku ka zbrit? Zbritja e Kuranit Mekë, Medinë, secila i ka specifikat e vet, secila i ka tema të veta. Dhe në këtë fund ku njeriu i ka parasysh këtu, sepse na sot e shumë tri, cilët e morën guximin me dy tre sure që i ka mësu, apo dy tre gjuza që i ka memorizuar, edhe tash fillojmë me nxirr dispozita me dhof fatfa fët, direkt, për Koranit pa ndihmën e mësuesit. Kjo është një gabim shumë i madh, sepse tani tani ndodhen shumë problematika, e, mund, e mund të të thotë që është interpretuar, që është kur nuk kanë parasysh rregullat që unë uni përmenda, se sa ta kuptojmë Kur'anin, atëherë mund të mu kesh interpretuar Kur'anin.